Mëdej, proteste e të rinjve ka vjuar për para dyreve të bashkisë Vlorës, e cila si pas tyre është institucioni cili në mënyrë të drejt për drejt përgjigjet për mjedisin, brojtjen e ti dhe jetesën e shëndetshme të qytetarve. Të rinjtë angazhuar në projekte të shoqërisë civile vlerësojnë mjedisin si faktor kryesor të një jete të shëndetshme. Ne jemi duke vazhduar aksionin për problemin mjedisor të mbetjeve të qytetit, të cilat grumbullohen mes qytetit, dhe nga vend grumbullimi i mbetjeve atje te vendi do të erdhëm këtu tek vendi i pastër që e mbajnë pastër pushtetarët tanë, të cilët populli ka zgjedhur për të rregulluar qytetin, për të rregulluar, për të bërë punët e qytetit, ndërsa këtu e mbajnë pastër, ndërsa atje ku jetojnë qytetarët atje në mes të baltës, mes të erës së plerave që digjen në ndotjen e madhe që është, dhe kemi ardhur tuti për t'i sensibilizuar dhe për t'ju thënë se ata duhet t'i përgjigjen nevojave të komunitetit. Sa për ardhëm nga vend grumbullimi i plerave dhe jemi këtu përpara bashkisë sepse ky institucion është ai i cili ka kompetencën për të dhënë këtë mesazh sensibilizues që ne kemi ndërmarrë sot, që plerat të riciklohen dhe mos ketë më qytetarë që të vuajnë dhe të banojnë ato zona ku ne ishim pak më parë, që gjendja dukej tepër e mjerueshme. Duam të zgjojmë institucionet son të rinj, të cilët me pankarta në duar kanë protestuar dhe përpara institucionit të prefektit të qarkut të Vlorës, si përfaqësuesi më i lartë i qeverisjes në Vlorë, ndërsa një zëri kanë kërkuar.